Përmes aktrimit, fëmijët e Gostivarit përcollon mesazhe ndërgjegjësuese mbi përdorimin e teknologjisë e cila çdo ditë edhe më shumë po bëhet pjesë e pandashme e jetëve tona, madje edhe nga fëmijët. Ata kërkuan që mjetet teknologjike të përdoren me mençuri dhe vetëm kur kemi nevojë për to, përmes shfaqjes Qeshu edhe ti, me tekst dhe regji të aktores Vjolca Baftiu Zylbari. Mesazhet edukuese për fëmijërinë e humbur mes teknologjisë dhe rëndësinë e lojës i sollon 38 aktor nga mosha 6 deri 15 vjeç që u ngjitën në skenë e të cilët shkëlqyen fal punës disa mujore dhe ndjekjes së kursit për aktrim të aktoria Baftiu Zylbari. Regjisoria Vjolca Baftiu Zylbari, e cila ka sjell disa shfaqje për fëmijë, edhe me këtë të fundit shpreh e lumtur për suksesin e arritur dhe pritjen e mirë nga publiku. Ishte një kënaqësi e madhe që të punoj me 38 nxënësit e mi të kursit të aktrimit, të cilët disa kanë mbaruar vitin e parë, 2, 3 dhe vitin e 4. I falenderoj përzemërsisht të gjithë prindërit për besimin që e dhanë dhe ishte një kënaqësi e madhe edhe pse kemi punuar me muaj të tërë, jemi munduar maksimum. T'ju them të drejtën, unë jap ndoshta edhe më tepër se sa që duhet dhe të njëjtën po e kërkoj edhe nga të gjithë këta fëmijë që me të vërtetë nuk i konsideroj si fëmijë, edhe pse kam fëmijë nga mosha 6 vjeçare deri në moshën 15 vjeçare, por këta i konsideroj me të vërtetë si kolegë, si student dhe jo rastisht edhe ashtu dalin dhe shkëlqejnë në skenë. Kjo shfaqje vjen me rastin e ditës ndërkombëtare të fëmijëve dhe si projekti i Qendrës për Kulturë në Gostivar, ndërsa financiarisht mbështetet nga Ministria për Kulturë. Ky është pra një projekt i rregullt i Qendrës për Kulturë, ku ne çdo vit i bëjmë kërkesa drejt tek Ministria e Kulturës dhe financuar normal nga Ministria e Kulturës dhe jo rastisht ne kemi bërë sot për 2 qershor, po për hir të 1 qershorit ditës së fëmijëve, që të gjithë fëmijët i kanë të drejtat e tyre dhe ju me siguri e pat se secili kishte porositë e tij në forma të ndryshme, ku të gjithë me të vërtetë e kërkojnë jetën reale. Po ndoshta fajin duhet ta gjejmë ku e kemi, qoftë te prindërit, qoftë te fëmijët, t'i kthehemi sa më shumë realitetit, t'i kënaqim fëmijët tonë nëpërmjet lojës dhe nëpërmjet gjërave të tjera që atyre më së shumti ju nevojiten. Shfaqja Qeshu edhe ti u vendos në skenë në ditën kur aktoria Vjolca Baftiu Zylbari shënoi 20 vite krijimtarie artistike në skenën kulturore të Gostivarit. Me këtë rast asaj u nda mirënjohje nga drejtoresha e Qendrës për Kulturë në Gostivar, Faria Dili. Dua një falënderim të veçantë, një falënderim të përzemërt për drejtoreshën e Qendrës për Kulturë që më bëri një befasi jetësore, të them, një befasi kohë të madhe për 20 vjetorin e karrierës time këtu në këtë qendër. Nuk ishte lehtë të punoj, nuk ishte lehtë të adaptohem, nuk ishte lehtë të marr hapat e para të mia, por me të vërtetë ja kam dalë çdo herë me të gjithë ata që më kanë përkrahur dhe më kanë dashur dhe më kanë ndihmuar çdo herë që ne të dalim sa më mirë në çdo manifestim tonë dhe në çdo program tonë. Në fund të shfaqjes për të gjithë fëmijët të cilët kanë ndjekur ndër vite kursin e aktrimit, u ndan mirënjohje.